Mjekët në Elbasan vrejnë me shqetësim rritjet të numrit të rinjve, që janë jo vetëm përdorues të lëndve narkotike, por edhe që kanë krijuar varësi nga droga. Gjatë këti viti, me keqardhje kam mbretur një rritje të numrit rasteve në grup moshën adoleshente, moshat 17 deri në 19 vjeç. Që do të thotë, në momentin që ata vinë, këtu janë në fazën e përdoruesit abuziv, presupozohet që kanë filluar të provojnë, të eksperimentojnë, ndoshta dhe më herët se sa kjo moshë. Mjekja toksikologe Min nga Matraku liston disa prej dëmtimeve që pësojnë të rinjtë që janë përdorues të substancave narkotike. Dëmtojnë shumë sferën psikike dhe atë psikologjike, vëmendja, përshëndrimi, kujtesa, aftësia e të nxënit, aftësia e vendimarrjes, të gjitha këto janë aftësi që gjymtohen rënd. Në kushtet kur fëmijët nuk janë fort të vetëdijshëm për pasojat, lipset që prindrit të jenë më të kujdesshëm. Mjekja tregon disa nga shenjat që ata mund të vrejnë tek adoleshentët që konsumojnë drogë. Bëhet ndryshim në humorin e fëmijës, në sjelljen e tij, bëhet më lehtësisht i irritueshëm, bëhet më anksioz, humbet interesin për mësimet apo për aktivitetet që më përpara mund të ketë patur interes. Për të trajtuar problemet që shkaktojnë lëndët narkotike, mjekët bëjnë thirrje që përdoruesit të drejtohen institucioneve të posaçme të kujdesit shëndetësor dhe jo të marrin në farmaci medikamente pa rekomandim.